Atëherë përshëndetje të gjithëve. Duke uruar një ditë të mbar pune, jam këtu para jush sipas kërkesës së këshilltarit të Këshillit të Bashkisë Vlorës për të zhvilluar një mbledhje jashtrave, të cilën në komunikime të herpasershme me kryetarin e Këshillit e kam prezantuar problematikat që bëjnë për realizimin e një mbledhje të tillë. Në datën 21/6 me numër protokolli 9485 i kam kthyer këtë përgjigje kryetares së Këshillit Bashkiak zonjës Migena Balla. Në përgjigje të kërkesës tuaj me numër protokolli 9485 datë 16/6/2021 ju sqarojmë si më poshtë. Administrata dhe kryetari i bashkisë vlerëson me përgjegjësi maksimale morale dhe ligjore ushtrimin e funksioneve të përcaktuar të Bashkisë Vlorës, me po këtë ndjenjë përgjegjësie vlerëson edhe rolin e Këshillit të Bashkisë si organ përfaqësues i bashkisë, roli i të cilit është i pasvendimit e detyrave në funksion të publikut. Nisur nga ky vlerësim, e konsiderojmë keq kuptim pretendimin se nga administrata e bashkisë është penguar qëllimisht zhvillimi jashtë radhe i mbledhjes së Këshillit të Bashkisë sipas rendit të ditës të kërkuar nga ana juaj. Për sa i përket pretendimit të disa këshilltarëve për tejkalim të kompetencave nga ana e kryetarit në përcaktimin e datës së mbledhjes, ky pretendim është i pabazuar pasi administrata e bashkisë nuk ka patur ndonjë pretendim për datën dhe kjo vërtetohet plotësisht nga fakti që në orarin dhe datën e përcaktuar, kryetari i bashkisë dhe administrata ishin online në platformën Zoom të gatshëm për realizimin e mbledhjes dhe të raportimit të kërkuar, ashtu siç edhe sot. Për korrektesë dhe transparencë, nga ana e administratës së bashkisë është vënë në dispozicion të Këshillit një informacion i përmbledhur i lidhur me problematikat sipas rendit të ditës së mbledhjes së Këshillit në përmbushje me detyrimin ligjor. Në rastin konkret, nuk ka qenë qëllimi i kryetarit të bashkisë të pengojë këshilltarët të hyjnë në ambientet e teatrit Petro Marko, pasi nuk ka diskutim që këshilltarët janë pjesë e Bashkisë Vlorë dhe për më tepër, godina e teatrit Petro Marko është një ambient publik. Ka një keq kuptim nga ana juaj kur i referoheni nenit 9 të ligjit numër 139/2015, datë 17/12/2015 për vetëqeverisje vendore, pasi nuk bëhet fjalë për tjetërsim të pronës, por thjesht për fillim të një takimi ku duhen respektuar procedurat ligjore. Nga sa më lart, duke besuar në mirëkuptimin tuaj dhe vlerësuar kërkesën për mbledhje në funksion të përmirësimit të punës së administratës së bashkisë në shërbim të ndaj qytetarëve, do të sugjeronim që, duke qenë se në datën 24/6 është mbledhja e radhës së Këshillit të Bashkisë online, pra në platformën Zoom, sipas njoftimit me numër 9624, protokoll datë 21/6/2021, në këtë mbledhje të bashkohet rendi të ditës edhe rendi i ditës së mbledhjes jashtrade të datës së sotshme 22/6/2021. Nëse ju vlerësoni se mbledhja jashtrade kërkuar nga ana juaj sipas rendit të ditës të parashikuar do të zhvillohet e veçantë në datën 21/6 në sallën e teatrit Petro Marko, kjo nuk mund të zhvillohet veçse online pasi në fuqi masat e parashikuara nga grupi i ekspertëve për parandalimin e COVID-19 janë akoma në fuqi. Ju kujtojmë se bazuar në masat anti-Covid të përcaktuara nga Komisioni i Ekspertëve, zhvillimi i takimeve në ambiente të mbyllura do të ndryshojë pas datës 1/7/2021. Administrata e bashkisë, siç është, do të jetë gjithmonë në dispozicion. Duke ju falenderuar për bashkëpunimin. Këtë sqarim dëshirova ta ndaj me ju të nderuar qytetarë të Vlorës, për sa i përket shkresës së fundit që i kam dërguar kryetares së Këshillit të Bashkisë Vlorë. Dhe njëkohësisht dua të ndaj me ju dhe një kërkesë të sotshme, të cilën e kam dërguar personalisht, duke i drejtuar kryetares së nderuar të Këshillit të Bashkisë zonjës Migena Balla, që duke shpresuar që do t'i kursejmë qytetit në kulmin e sezonit turistik një shfaqje të panevojshme, si ajo e javës që shkoi përballë teatrit Petro Marko, siç edhe ju kam informuar me shkresën e dërguar dje, të cilën sapo e lexova, ju kam shpjeguar se zhvillimi i mbledhjes në ambiente të mbyllura është në kundërshtim me protokollet Covid, pra i pamundur të realizohet. Për mirëkuptimin tuaj, ju shpreh mirënjohjen time paraprakisht, me konsiderat kryetari i Bashkisë Vlorës. Dhe me konsiderat dhe për gjithë ju drejtues të institucioneve dhe të drejtorive në Bashkinë e Vlorës, që jeni prezent në mbledhje për të dytën herë radhazi, sigurisht ju jam mirënjohës dhe ju shpreh gatishmërinë time dhe në emrin tuaj gatishmërinë e të gjithë stafit të Bashkisë Vlorës për të qenë në respekt të ligjit dhe në respekt të çdo
kërkesa që ne kemi për të zhvilluar dhe përmirësuar punën në Bashkinë e Vlorës. Ju faleminderit dhe ditë të mbar pune.